Afisha që tregon se ajo vdiq, u vendos pranë vendit ku zhvilloi mbi gjysmë shekulli karrierë. Aktoria e teatrit kombëtar Shirine Morina humbi betejën me sëmundjen e veshkave të dielën pas disa komplikimeve që u shfaqën së fundi. 73 vjeçaria që pati karrierë të gjatë në sken, kujtohet si person i përgjegjshëm e shumë punëtore. Më kalu mas miri, ka qenë gjithmonë e përgaditun, gjithmonë ka arë me tekst, mësum, ka qenë e bozqeshur gjatë gjithë kohës, e ka pas shumë vetit mira, dhe më thonë, qysh i kam pas edhe qysh i kanë edhe shumë aktor të vjetër që kemë, generatat vjetra. Artistja vesh në teatr, lagjur me dhe në serialet kombinatit, cimerat e pleçt, ndërsa vdekja e saj konsiderohet se do të lëz brasti në komunitetin artistik. Artistat e vjetër, kogja dhe më thonë, kanë shku disa prej tyne, ku për pos që kanë qenë me një mënyrë ata që neve na kanë mësu, është dhe një humbje për neve dhe më thonë që nuk kemi mundësi për me zavendësu. Shpirti i saj artistik, që nuk pushoj as në kohët e okupimit, do të kujtohet gjatë e bashkë me figurët e tjera superiore të artit. Si aktore ka qenë prej aktore më të mirat, prej aktore. Shirine Morine, Leze, Sena, Okon, Katarina, Josip, Viktorin, Kon, aktore të hershme edhe aktore të nivellit lartë. Në ndërim të jetës dhe veprës së Shirine Morines, të hënën nga ora 14, do të mbahet mbledhje komemorative në amfiteatrin e teatrit kombëtar, teksa varrimi i të ndjerës do të bëhet në ora 16 në varrezat e qytetit në Prishtinë.